Në kishën e Taraboshit, aty ku shërben fretërit minor Kapuçino kremtua festa e Shën Pios nga Pietrelçina, urdrit të cilit i përkasin edhe këto klerik. Mesha e Shenjtë u hoq nga atë Aleksandër Tanushi, i cili gjatë fjalës së tij u ndal tek jeta e këtij Shenjti, stigmat e mundimeve të tij dhe mrekullitë e shumta. Çdo besimtar sot duhet të jetojë jetën e tij sipas mësimeve të Shenjta e jo duke u ndikuar nga egoja e jetës toksore, tha në predikimin e tij kleriku Tanushi. Kur jemi te kjo figurë e këtij Shenjti, do të kemi parasysh dy aspektet jetës tina, besnikria ti ndaj ungjillit dhe e orientimit vazhdueshëm të ti drejt mretnisë qellore. Do të jemi të vedishëm se nuk mund të jetojmë gjithmonë me krenarinë dhe punën e tjerëve. Nuk mund të jetojmë me krenari se ne e dojmë këtë shenjë se ndërmjetëson për ne, e në anën tjetër tregohemi shumë negativ në jetën tonë përditshme. Besoj që e dim fort mirë se Kisha Katolike thekson dy aspekte të veçanta në misionin e saj, që është misioni dhe riungjillëzimi. Ka shumë të cilët fenë mbajnë gati vetëm si traditë, e jo si bindje personale shpirtënore, apo si vlerë ungjëllëzore në jetën e tyre, në familjen e tyre. Ai u ndal edhe tek fenomenet e rënda që po godasin sot Shqipërinë dhe botën, si abortet apo martesat brenda të njëjtës gjini. Bota sot lufton kryesisht për pasuri. Krejt jetën njeriu e shkrin për me grumbullu, me pas sa ma shumë. A ka kuptim jetë atil? Bota për ditë shme desi ka ndru, i ka ngatru konceptet e jetës. Sepse dim fort mirë. Në një anë, bota lufton për të drejtat e njeriut. Shofim çdo ditë në media, në televizione. Bota lufton për të drejtat e njeriut. Ndërsa në anën tjetër, njeriut ende të palindur jamon të drejten për jetë të jetoj. Sa abortet ndodhin në jetën e përditshme, në Shqipni e në botën marë. Apo në një anë, e mbron jetën, e në anën tjetër e lejon eutanazin. Njësoj edhe në luftë për të drejtat e pakicave. Shkojnë aq largë sa që lejon që pakica ta terrorizoj shumicën. Apo sjelljen abnormale të pakicës e qesin si kriter qytetnimit dhe të kulturës. E kam fjalën të mënyrë të veçantë për ato leje që jepën qeverite ndryshme në përvendet ndryshme për martesat e gjenive të njëjta. Pakica abnormale e terrorizon shumicën normale. Rreth figurës së këtij Shenjti janë shkruar një numër i padhogaritshëm artikujsh dhe shumë libra, e madje ai e kishte parashikuar edhe vetë, do të bëjmë shumë zhurmë i vdekur se sa i gjallë.